Florin, dhe Orkestrën Kombëtare të Fishës Katolike të Shqipërisë. Vepra muzikore që do të ndjekim është një lutje nëpërmjet muzikës, frymzuar nga libri Zbulesës. Vilezuar duke ndjekur ngjarjet të cilat i kanë çuar heronjt band të fesë, fillimisht drejt martirizimit dhe më pas drejt dëmis, së bashku me Krishtin, mbretin e tyre dhe mbretin tonë. Me një shpresë në zemër, e cila dëshirojmë që po arrijë të gjithë pranishme, në mënyrë që mos të rreshë nderimi, njohja dhe dëmimi i martirëve tanë, por të propozohet çdo bashkësie të shkrishterë Shqipëri dhe jo vetëm. Ta modele i me zhvinç, me shtarësh, rregulltarësh dhe laikësh të shtuar. Prej fletës që keni në dorë, ju është dhënë kuptohet se nuk bëhet fjalë për një koncert. Për këtë arsye, gjatë ekzekutimit të disa këngëve korale që keni fletë, ju kërkojmë që të ngriheni këmbë dhe të bashkohoni me ne. Pra bëhet fjalë për një moment lutje, që si i tillë nuk parashikon dorë tërkitje. Në fund, dorë tërkitja jonë i drejtohet Zotit të gjithë pushtetshëm, për mrekullin që ka bërë dhe që përsëri. Në mirësi dhe mëshirën e vet, do vazhdoj ta bëj. Ju kërkoj mirëkuptimin dhe dashamirësinë tuaj, pasi me përjashtim të disave, kryesisht orkestrës, asnjëri prej nesh nuk është profesionist, por persona mund të mirë të bashkuar në Zotin dhe dashurinë të muzikës. Ju kërkoj të fikni seminarët dhe ju uroj pjesë të veçantë. Thank you.
Ce-ar fati do tchemone binte mi? Am osva, nu do n-am ișândi. Thank you.
Atëherë pash, një egërësirë po të interpretit. Kishte 10 brirë në 7 kohë. Në brirë, kishte 10 kohë. Kështë ndikon, një emër nga sfemës. Egërësirë qënë pash, i në gjantë të leomarë. Këmbët e kishte si të ardhë. Kushte goja, si gojë luanë. Ragoj i adha fuqin e vetë, kronin e vetë dhe një forcë të madhë. Njërë ndërkokat e kishtë të plakosu për vërë, por se plaga dhe ke burse i u shërëtë. Mbarë doka e mrekulluar e ndiqë e kërstirë, dhe të gjithë e adhërëman dragojë që e dha e kërstirës një pushtetë. Thank you.
Krishnin yaptığı yere. Mahir Kıdes për tuturular, se sa për jetë rëtari dhe së babi këndu. Ju po më dënoni pa presisht, vetë për shkak se jam beshtarë të tëri. Unë po vdes për Krishtin, për fejnë jam i gashëm dhe vdes. Par ju nuk e vratis vëgjën e ti, nuk kam frikë nga vdekja. Sila ta që të të mbrosin, për nëftë Krishtin, për nëftë
shqipnia. Ditët e mia po mbarojnë. E falenderoj hyjin që ditët e fundit të jetës po i kalojnë në lirë. Thank you.
zilën duhet të falenderoj, ma e dini cilën është? Ishte aji i cili ma urmer që e shkruhen fjalet e fundit e martireve. Eshtë falë ti që kemi dëgjuar fjalet e fundit e martireve. E paktin ka bedë, diqka që të tjerë. Por duhet të falenderoj Zotit për parte se tota jonë është nalë me gjakullë e këtire martireve. Është dhe për kishën Afrika, që martiret në nuk kanë kërë asë një kompromis me të vetete. Poate le zoni librin e Pieter Arnorit, u fletë për eksperiencën e një kërishte në Burgu. A i tregon sa shumë janë për pjetë të vindin kleri katolik që të heqin dorë nga besimi Krishtere. Disa tjetër kanë dhe kanë heqën do, po nga besinë të tjere. Por martire ta kanë qenë të fortë, sepse e vërteta nuk pranon asë një kompromis. E vërtet është personi Krishtit që nuk pranon asë një kompromis. Dhe është vetë pësoj se është mirë dhe përmen gjithashtu, një persona të cilët nuk janë martirë, por kanë qenë në burgë dhe kanë pasur mundësi pastaj të takohen me persona që i kanë torturuar. Monsignor Zef Simoni dhe Atë Anton Lulli. Kanë pasur mundësi të takohen me ata që i kishin torturuar, me gjitha të dhe i kanë fanë. Kjo është rikovje e dashurisë krishterë. Falenderojmë Zotin edhe për këta. Falenderojmë Zotin edhe për Nën Tereza, e cila, kur erdhi, pas rënjes së komunizmit, kur erdhi këtu në Shqipëri, ka shkuar edhe tek varri edhe rrogje, se ati i cili nuk e kishte lejuar të vinë as për funeralin e nënesës. Për gjithë e falenderojmë Zotin. Falenderojmë shumë të gjithë ata që kanë qenë tërgjegjë për atorë, shumë të bukur, sigurisë e gjithë, jemi shumë të knaqur, të faktë si këni që e pranishën të këtë, se pari falenderojmë shumë autorin e kompozitorin, atë Luigi Pirri.